me dhjetra fermerë Po djema, gjithë ka Kastravec, flora dhe i në foto, një gjithë ka seminar Kastravec. për hibridet e reja Ashtë festa Kastravec, da? Po gzim, hajca, që janë sot tendencat e reja në hibride. Këtu janë nga gjitha, janë nga Elbasan, nga Elbasani, Gjithë nga një, gjithë. Ja shefi këta, ja. Ore të gjithë, të gjithë. Mos jetë pa Kastravec këto një. Të gjithë, jepi, jepi, kalojmë. është kompania e Set, Ne të parë, po gzim. Hajde, kalojmë pa Kastravec. Ashtë festa Kastravecit, pra, hajde. Kjo është një seminar i organizuar nga kompania Syngenta në bashkëpunim me Albaset. Këtu janë me me dhjetra fermerë nga gjithë zonat e Shqipërisë. Kam ndjerë këtë ditën e parë sa mbille. Ky është numri i ri. Edhe këta vetë u habit. Ne kishim. Doja kush, doja kush. Ky burrë ka bërë para kohë. Edhe ta japë mend. Është numri i ri. Domethënë që Këtu janë gjithë hibridet, ë? gjithë hibridet, po ka dhe hibridet e reja. Baza është e Këtu janë pjesëmarrje nga gjithë gjithë kompanitë, janë edhe përfaqësues fermer, koleg, miq, shok, Nga gjithë zonat e Shqipërisë. Gjithë zonat e Shqipërisë. Kam shkruajtur në Messenger. Në standard europian. Por sugjerohet më shumë mbillet korrik, gusht edhe deri në pak në fushatoj. Po hyri në dimër, unë besoj se ky mund të lëje pak. Pra Armisi është shumë më i qëndrueshëm për në dimër. Kemi një numër 3, pastaj kush është kurioz Syngenta se besoj se është shumë shumë i mirë.